Unë nuk e kuptoj, mëse një qeverisje, një qeverisje e mirë, në këndështrimin ti modest, si qytetar, ose qa shojmë nga përëndimi, një qeverisje e mirë është ata që e kuptojmë marrën e pushtetit, si një detyr për të, shërbjur, për për të, për të quar komin për para për më, në rukëtim në vetë për për historik. Për të përmirësuar jetën e qytetarë. Për të përmirësuar. Jo, më, këta janë sfaqatë, më, këta vjedhin. Dhe të tonë, jo, më, kush ka vjedhin, unë kom vjedhin. Këta masakrojnë pushti, gjithë kovri, masakrojnë me gjithë Shqipërinë, dhe, dhe të thonë, marrinë që... Ej, kanë bërë kasapan, kanë bërë kasapan. Do me thënë, në tre vite e të sa, unë kam hequr aqën represion nga këta. Sa sigurimi shtetit në 88-ën, kur mu arratisim me motër, më dukejtë të moral shumë. Në 88-ën, mu arratisim me motër. Dhe në ishin familje e, armike e popullit, unë si kësha bëhas gjokë kundër popullit, dhe sigurimi i shtetit kishte, kishte i qikë më moral se këta më. Që të rëtullojnë në varma, lela, në në varë, në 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 varë rëtullojnë, me suflake, me mekanizma, me mekanizma ordinerë, dhe, në, dhe flasin këta për artë dhe për kulturë. Këta janë armisht në dhejtë kulturës, sepse punë kultura dhe arti, forcojnë dy muskuj, forcojnë këte dhe këte, dhe këta pikërish këta nuk dunë, prandaj sulmojnë artin. Kësulmojnë diktaturat parët, artin, arsimin, shëndetin, mediatë. Kjo edhe video, fer, këta e kanë landje e fundit që, që temë, oh. do të kërkojnë vjes e fundit. Këta sulmuan tempujt e zotit, sulmuan tempujt e njeriut, që janë tempujt e artit, sulmuan dhe tempujt e jetës, edhe maternitetin nuk e në rafë, ka që temë.